Po, do të jetë një sfidë shumë e mirë, ku e dim se Partizania është një ndër ekipat shumë të mira këtë vit, pas paraqitjeve të tjera dhe si që dim ato janë një ndër ekipat si të them, me lojtarë shumë të mirë dhe ka një karakter shumë të mirë, po ne duhet të fokusohemi në lojën tonë dhe besoj se do të marrim nesër maksimum. Ju e thatë mjaft mirë se Partizani është një skuadër e mirë, por sulmi është më rrezikshëm. Ndërtoa edhe Shkodrani Cinari, i keni marrë masat se ta frenoni Cinarin apo kolektet e tij? Po ndoshta e ka një sulmi më të mirë, por nuk duhet të harrohet se edhe vllaznia e ka mbrojtjen më të mirë. Sa ka ndikuar fakti që her pasherë luani me lojtarë të ndryshëm në repartin e mbrojtjes? Në repartin e mbrojtjes besoj që ka pas edhe ndryshime mirë, por këto ndryshime janë të mirë se ardhur për secilin dhe kjo tregon sepse çdo kush që futet në ndeshje jep maksimumin e tij dhe mendoj se në repartin e mbrojtjes nuk ka pas të dukshme këto që nuk kanë qenë lojtarët. Mirë, po në reparte tjera disi ishin më të eventueshme këto mungesat e lojtarëve. Mendoj që në repartin e mbrojtjes nuk janë dukur shumë mungesat. A është vendimtare ndeshja nesër me Partizanin? Vendimtare. Jo vendimtare, se ka edhe 11 ndeshje, 12 ndeshje. Dhe është më gëzon fakti se çdo ekip e mund çdo ekip dhe kampionati është bërë shumë më interesant dhe mendoj se këtë vit kampionati është më interesant se vitet e kaluara. I ka kaluar vllaznia momentin e keq me dy fitore të fundit? Momentin e keq. Çdo ekip ka momentet e tija të mira dhe të keqia. Nuk mendoj se vllaznia kishte momente të këqija, përkundrazi, edhe pse nuk kishin fitore, edhe pse nuk mundim të fitonim humnin në ndeshjet e radhës. Mendoj që kjo për vllaznin duhet të gëzoj fakti se kjo është një mrekulli me të vërtetë, sepse ti të mos fitosh në ndeshje, 7 ndeshje dhe përsërije në vendin e parë, kjo do të thotë që të gjithë ekipat janë në vendin e tyre, sepse të gjithë ekipat thonë që do ta mbërim vllaznin dhe asnjë ekip nuk thotë që do ta kalojmë vllaznin. Na kaloi Laçi mirë, po nuk shkon as 10 ditë dhe dolën prapë në vendin e parë, që do të thotë nuk është lehtë ta mbash vendin e parë. Vllaznia e Laçit gjysmë finale e kupës, si e gjikon Adili? Po, Vllaznia Laçi nuk ishte se kishme ndonjë dëshirë të madhe kush na bere, objektivi im është të arrijmë në finale dhe ta marrim atë kupë. Dhe ne jemi një klub më modest, mendoj, në superiore dhe më pëlqeu fakti që treneri i Laçit tha se Vllaznia është kampion dhe lufton për trofe. Dhe ajo është në moshë dhe ne jemi modest, nuk duhem që ta nxjerrim atë si një fjalë gënjeshtar, dhe duhet të ja deklarojmë atij se me të vërtetë është ashtu, se Vllaznia lufton për trofe. Nëse Vllaznia luan për të rezultatet apo vetëm për fitore? Po gjithçka që është pozitive është e mirë për vllaznin. Do me thonë nuk duhet vetëm të humbin nesër. Në qoftë se marrim një barazim, mendoj se janë 3 pikë, në qoftë se fitojmë do të jenë afër 6 pikë. Suksese. Faleminderit.